Në pjesën perëndimore të Gadishullit ballkanik ndodhet vendi malor Shqipëria. Atje banon një popull trim dhe guximtar që ka mbajtur të pashuar ndër shekuj dashurinë për liri. Në pragun e shekullit të 15, ordhit turke filluan pushtimin e saj. Shejtanësh, as gratë nuk din me qa. Në kështjallat dhe në qytetet e princit, si që në shtrua sultanit lartë e gjonit kastriotve, urdhërojmë hajnë regull ushtrit tona. Që në ardhmen të mos të pajnë dam kastriotit, e të mos luftojnë pushtetin e fuqishëm turk, urdhërojmë që fëmijët e gjonit kastriotve të merren dhe të qohen për si peng në Adrianopol. Një grusht kalor si shqiptar 300 veç dhe të përcjellin fëmijët të sultani dhe t'jenë ushtar të tij. Firmani manforë t'kullën e muratit ton të dytë. Ymrin Allahu jarrit. Gjon Kastrioti, ja ku briu pra dita që të ndahesh me fëmijët. Si duket ky klyshqeni ka dhambës se thumba. Do t'jetë ushtar i shquar i sultanit. Kjo ashtu ka ja dheu tamë. Marash ka qenë dado gjergjit ti. Ti duhet jesh gjithmonë pranë ti. Ti duhet jesh syni dhe veshja dheu. Dhe në qoftë se fëmijët e mi do të harrojnë tokën e të varëve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para meje. A migjon Marash, edhe i vdekun do të vi ta marrë këtë përgjigje. Kaluan 20 vjet. Adrianopoli, rezidenca e Sultan Muratit II. Qytetet tona në bregdetin shqiptar zhvillojnë një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë mes tokëve të kastriotëve. Dozha i madh i Venedikut më ka pyetur:
Ashtë e vërtet që ti don t'i falish Skënderbeut të gjitha tokët që babai ja la, Gjon Kastriot. Söz veren ben, söz minger yalan yine ben. Deprem tash, nuk do të thotë të bësh. Shqipëria do t'jetë një provincë turke, vetëm kaq. Ti që kërkon të me thuash me? Ushtrit ungareze e poloneze të Vladislavit gatiten për luft kundër Turqisë. Ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunjadit, vojvodi Transilvanis. Ai është komandant shumë i zotje i patrembur. Mizat tash kanë me kapsuar Luanin. Patallot ka kohë që qëndroni krenat e tyre. E zjarë do ta përblojnë botën barë pa mshirë Osman. Nuk ban zemrosh për para miqve, birim. Unë se dua miqësinë e kaurve. Sa se një kes. Gët! Unë nuk pyta që mendon ti. Janë e te për i riqit për zijesh në punë të i babajt tanë. Shko. Do të për gjau. Let na falë, miko jënë, gjak zetësin e vinis. Unë i di planet e ungarezve. Saharoi hosečka šta dovel. Ora čuvere tojla vedia, saharoi hosečka šta dovel. Kush ta kom suket kom? Kush ima kumi dervish? Trego! Tanush emrin më thonë, nga dera fisnike e topijajve. Dhe i veshun roba si lecka ka multuar në këmbë duke pasuar gjithmi karavanet për me u taku bashkë. Krerët e vemit hanë kokën e njëri tjatrit, ta dish popullit pret. Nenat nuk qajnë për bitë e tyre të vrarë nga turqit, ato të presin ty. Kovaqet nërmale farktojnë shpata, ata të presin ty o gjergjë. Se shtë here parë që vinë të këti njërës nga Shqipëria, por kupa u mush dhe sot marë popullit pret. Pret sa me parë. Marash, mos val bababoni, po në asjel atë. Ungarest me kërcnojnë me luft. Atyre u prind Janosh Hunjadi. Thonë sa është një komandant i madh. Ti do të shpartallosh. E do t'jesh maj madh. Ti do t'jesh palla par e pranoris. Fare fmit kam prun Skënderbej. Unë të majta dhe të bera luftar. Ti prind nër beteja jeni qërtemi. Ato në fillim ishin të paknaqën, veç unë kishe besim. Ty birit e një prind si jo nga Turqia, unë të lash emnin e Skënderit. Për nërë të Aleksandrit Macedonis. Ty mund bisedosh me mu, krejt pa mu rënë. Kalzo, dhe unë mund t'jap tokat e babajt tanë. Sikur unë t'isha vezir i madh, që na një ja mas këti ka azit, do t'u basha dinak. Por unë jam vetëm ushtar që nëroj mirësine sultanit. Allah sumradak, Allah sumradak.
Ti shkruan për mas arsit historinë e Osmanëve, dhe përshkruan te fitoret e mia. Por na kur nuk kemi bizedu bashkë. Unë kam ardhur të marrë vesh. Si do të përfundojnë betejë ime? Unë nuk jam profet, e as astrolog. Por ti do ta mundësh Huniadin. Huniadi është komandanti i Zotit. Unë moshta mund ta humb betejën. Atëherë një tjetër do ta fitoj. E ti mendon se askush nuk mund t'i thyjnë Osmanet? Pse kështu? Luftarët s'ja varin fare diturisë. Ti i pari që po vjen të bisedosh me mua. E mirë. Unë do t'ju spjegoj. Zhvillimi i gjithë historisë bëhet kështu, tamam si një rreth që nuk ka as fillë as fund. Patëm rrethin e linjve dhe u coptua. Lindi perandoria e madhe e romakëve dhe u çduk. Sot unë përshkruaj historinë e ngritjes Osmanëve. E nesër Do të thot duhet vetëm me rante, se në cilën anë mund t'jetë fati sot. Pushot jam za. Unë nuk shoh këto plak arsyn. Arsyn e ngjarjeve njeriu ta njoh nuk mundet. Ai nuk ron për jetë. Njeriu len një herë për vdes. Kështu dhe popull. Vin popull dhe shkojnë e çduken, o i lartë i Skënderbej. Ti na mëson që ti për ullën a forcës të të presin. Kështu, ashtë më letë kështu. Veç se unë nuk të besoj ty. Nëse rënë dashunia për liri, atëherë populli nuk zhduket kur. Ti plak njen. Ma e pak shpatën, kryelar. O, e rënë, e ti e djalë i një princi shqiptar, por ke në nështruar popujt për lavdin e perandorisë Osmanëve. Një dhe gojen plak! Zëmërohesh, kurse e vërteta është e vërtet. S'mund të luftohet kundër fatit, o i lartë i Skënderbej. Shumë mirë, koha do të flasë, Laonikus. Shkojmë, Hamza. Pra dita që janë rrova vitet tana, erdhë më në fund. S'ka mendje Gjergj. Askush duhet na nëgjojnë Hamza. Tanush. Ti je i lërshëm. Në ty kam des. Në këte, ashtë për Hunjadi, nërveshët. Gjithmonë do të gjeje një shok të Skënderbeu. Pra qoja, gjalla vdek. Tjerë duhet kthejnë në Shqipni e duhet presin. Përveç Tanush, shpejt do të hedhim vade në malet tona. Një natë, para betejës kundër hungarezëve, Skënderbeu braktisi ushtërinë turke. Turqit u thyen. Skënderbeu kthehet në atë dhe me ushtarët e tij.
më shikon kështu, Pal? Ti e di, më pëlqen gjithmonë me të shiku. Ti më shikon dhe gjithë një heshtë. Më thujt pak të njerë një fjallë. Ti e vajzë princi, e motrës Skënderbeut dhe e livron tokën tamam si një fshatare e vërtet. Ti këtë ma ke thanë dhe njerë, Pal? Unë gjithmonë të kam qujtë si një motër të vogël. Kurse ta shti? E qka po shti? Ta shti kur zgjohem, e ndjej veten të lumtur. Pse? Unë e di, ti ngrihesh nga gjumi dhe shkon të lahesh në burim. Flokët e tua të laguna të shndrisin në nrezet e dillit. Po kur ti më sjell ujë me bucel, ai më duket më i mirë se vena. Ti ishe e vogël dhe unë të tërhiqe për gërshetash. Kurse ta shti kam frikë bile dhe të të afrohem. Po pse ndodh kjo gjama, miq? Po ti pse hesht, ma thunë e fjallë. Pal! Hasmi dhe tu nga fisi gjokajve! Vran vlom të! Qka no? Dafin! Qka no? Kjo goj, hapi ato si djallë. Babën shikoje njërë. Qohu, djallo, qohu. Babën për qafo. Na 20 vjetë e pritëm bashkë me ty. Dafi? Qërli këtu marash. Gjaku duhet marë qima të zakonit. Të majnë pra gjip, prap gjakajt. Oj, Pal. Sot meri fisit në thret, o gjergjë. Nalu pak, se unë nuk u ktheva në dvej për të shiku si shqiptari, po derdh gjak shqiptari. Gjaku lahet, me gjak sot. Leni vete me te dhe prisni. Nën, faljo gjakun gjokaje. Kush je ti? Ti nuk më dukesh ma si Gjergji. Ti je turk. Ti turk je pa. Se nuk më janë shterë qit mu të shkretës kur të kam dhanë me pi. Largoh! Largoh! Jo, unë turk s'kam dhe o nane shtrajnë. I thisën dhe mu. Mu që ishë në djepën ke mësu të mos e harroj kur ma të vej. Nane, mi qoj atë herë. Djalin tanë. Ta dish, kur malësor të vrasin shoshojnë, gëzohen kundër shtartë e Shqipnis. Kur gjithë princat janë grimje, gëzohen kundër shtartë e Shqipnis. Kujto Shqipnin dhe veçlit tonë, kujto unon lumëtonin tonë. Ta, fali gjokën.
Aia do të bjerë burrat e vishit gjokajve. Le tu jetë moroj zemra nëndës. E ai që ka për derdh këtu gjak, do t'jetë bashkëpasmi im. Le të bëhen sot të dy vllazën. Po I shkrujmë sot në shtri urrat e shpendëve dhe gjokajve. Gjeto gjokaj. Kalorës! Po ti, orë të ke dorën djalosh, a mund presish me shpat nga kali? Ullu! Tjetëri në të vi! Tjetër! Tjetëri! Kalos! Tjetëri! Carlos! Tjetëri në të vi! Ej, ti trimosh! A por ke frikë se po më thënë dorën? Ullu! Jebi! Mirë djalosh. Sa I dorët fort, një pall I duhet. Na, merre prej meje. Dhurata s'pëlqen? Nga vjen? Unë vin nga fushat.
Si të qujnë? Gjinë më thërasën. Kush është princi jytë? Valshet janë princët tonë. Kam qenë rob. A s'ke i? Po, jo. A donë ti luftosh Turqit? Du. Kështu gjinë. Ti i përket o djallës Shqipnis. Unë përgjigjem para princit. Pra o turish të shti, në prohuni! Me të vërtet kjo ditë do të metet njetë si dita ma e shenjë. 20 vjetë ku do veç se qenjë unë kam po, e kam me gju veç se fymje. Kurse sot e mjej vetën nër njerës. Hini për lodrave! Me kongë e vadhe ledojnë ushtarët! Më kam si sultanit Hasan Beu, duke mos ditur gjë për kryengritjen që kishte plasur, e priti Skënderbeun me nderime të mëdha. Ej, këtu! Araniti, lek Tugagjini, Tanu Shtopia, lek Zaharia. Këto njerës ty do të qesin bela. Majnën. Do t'i moj men, Hasan. Falem nërës shumë. Ta kesh prej meje.
Vaznit e mi, e nërta ytë atë, u branë nga sultani. Vetëm dy kastriota kanë metur sot në botë. Ti do të bëhesh birë për mu, se mi dhe s'ka njeri ma të shtrejt për mu, o Hamza. Ti po qanë. Mos qaj. Mu zemra më vajton, por zban të majmë zi. Gjergj! Gjergj, të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë përgatitun. Shqiptar! Liri nuk pjo pruna unë. Ate e gjeta, ja këtu mër ju. Mër zemra, rënë të liria dhëll. Manje pra nëllë vlazen, ramurin e Shqipni son. Tregonje pra trimnin tuj, ashtu si burat dikur motit. Ma mirë të biesh luftin, se të metesh si ëp. Më thuaj, pse ti ketë mbledhur ai princat me lesh, të tokët që keni? Kastriotët s'janë fisinjorë. Princat do t'i kishin shkuar kur në krujt, janë në nëmëj. Dhe s'kan tërbeu i zjuar. Kush është ky njeri? Teodor Mozaka, princi Berafit. Ai se çka një fytyrë që për Krishtin do të merrte 2 herë më lirë se Juda. Po ata ma tanë, të duket sikur ja tani do të përleshen, Janë princat nga fisi Balshajvet dhe nga fisi Topijave. I njo. Këta princat farët e tyre i quajnë mbretër të Shqipërisë. E vetë janë të zhveshur. Venediku i bleu bashkë me të gjitha, me tokë, me kështjela, me gjithë çka kishin. Jo, unë kam mendimin se njerëz si këta nuk mund na vlejnë. Shqip pra, o biri jim, ja, mu atje. Po ai është Lek Zaharia, sundusi i Danjës. Ai është i lidhur pra shumë me Venediku. Nesër ai do të lidhet me Skënderbeun. Ky njeri ka fytyrën e një kavaljeri të vërtet. Edhe ai është nga fisi i Topijave. Si nërvesh bashkë dreqi këta Topijajt. Është i varfër, por sa i nuk blet, është trime i zgjuar. Atje tron me të rilek Dugagjini, është nga veriu princ. Njerëzit e tjerë rojnë malës dhe si pagojnë harë sultanit. Ate anë të lirë. I treti është princ Çerneoviqi, i malit të zi. Ata do përkrajnë të gjithë Skënderbeun. Janë kafsh që nuk din fare vlerën e të holla. Parit, balushtarve më të mirë. Mos u tallni ati shejt. Ky është Hamza Kastrioti. Hamzaj? Na kanë thënë. Mi kanë treguar trimëritë e tua. Është djali i vllaut të madh të Skënderbeut. Këti i takon tjetë trashëgimtari Kastriotëve. Ti çka do me thënë ati shenjt? Si e tjetër përveç se asaj që unë ta thash. Gjergj Arjaniti,
që dy herë ka ngrit try kundër turqve, nga njimtari i Gurbeneqit, është pjatë të na. Le ta presim ma plakur si ka hije. Jo, parandjenjat më kanë bënjërë. Balshajt kërkojnë që ushtrive të pri një princ nga fisi tyre, të pijajt nga fisi të pijajve. Muzakarie bën hesap që të bi do t'i sjell lufta, kurse të tjerëvet u kanë hyrë të dridhura në trup nga frika. Pse rini me gojë mbyllur? Më thoni që unë gënjej. Më thoni që nuk jeni grindur, që nuk ju brenë smira për njëri tjetrin. Flisni, unë po ju pres. Më vjen turp. Shqipëria tërë lot gjaku dhe s'ka njeri t'i dalë sot. U gjet një trim që filli vetëm nisi luftën për liri. E cili prej jush i shkojnë në ndim? Cili? Jepi urdhër të shalojnë kuajt. Do të nisem. Më falë që po flasë o gjerës. Shumë burra janë mlautu njerës që janë tem e u kanë babal turqve. Njerës që se kanë kursy jetën e vetë. Menon që ku veni të bëhet këtu në lesh, bashkë sepse s'kemi gjatë fshet nga Venediku. Ajo është për mua i zduar bashkë sa bjalli. Se i cili do t'ja dhuroj gjitha të ardhunat qime. Gjithë njerëzit e vetë, jetën e vetë, atmes. Udhhiqna, gjerç. Ne udhhiq o gjerç. Të gjitha të ardhurat e tokave të mia janë tuaja, gjerç. Gjithë njerëzit e mi që mund të majnë armën dorë janë me ty, o Na gjerç. prinj o gjerç. Na prinj. Unë jam plak, e po qushtari jam unë kur maj kalit më thyen kryqet. Ky ka treguar se ditë fitoj. Ky do të pri njerëzve të mi, vëllezërve të mi dhe faretisit tim. Në vdis Skënderbeu! Fata ime do t'jetë gjithmonë besnike, gjerç. Malsor të mi do t'jenë ushtarë tuaj. Unë nuk vënosi let, o gjerç, por kur vënosi e maj fjallën e dhanun. Na pri! Qaj t'i gradi, ra! Turqit i asjesoj ushtria jën! Raf Skënderbeu! Shtjevat po zaptuan sot nga barit. Shqipnin, qysat anë miku, kush do i qo, nuk e frikson, do të. Në pranverën e vitit 1444, për herën e parë, ushtria e bashkuar shqiptare u përpoq me hordhit turke në fushën e Valikardit.
i ma, o senat i meruar, turcit e pafyshem u shpartalun prej nesh në fushën e Valikardit, në këtë flamur, në flamurin e Kastriotit. Shqipëria është e lirë, por turqit do të vinë përsëri, dhe po të mos ju priten gjaksorëve dur, ata mund t'i shtrinë drejt jush manej. Se nuk zonë të dasë për para senatit, unë baj trekti. Dhe turqit mua trektin s'ma pengojnë. Unë nuk duhet ta kem keqi me ta, se kështu dashkan do princa shqiptar. Unë nuk dërgoj karavane, si që bëni nderuari senator. Unë jam vetëm filozof dhe poet. Por unë po ju pyes, shkërkojnë turqit në malet e Shqipërisë. Për ta këto male, janë një urë për të hedhur në Europë. Unë sot gëzojem të rogdorën për faqësuesve të madhit dhe të lartit Skënderbej, i cili çdo shkëm të Shqipërisë largët e ka kthyer në kala kundër atyre që kërcënojnë edhe kulturën tonë. Na qmojmë talentin tam si lel, por njanjat e poetit nuk vlenë qështet e shtetit. Na i kemi marrë vesht të një mrit e më vatë Skënderbeut. Le të falënderojmë Zotin pra për fitoret kundër turqëve. Pater nostër qui es in cielo. Pater nostër qui es in cielo, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tuum, sicut in cielo et in terra. Skënderbeu po na kërkon min. Na po i dërgojmë do pelhur për ta. Mund të mullojnë lakuricine vetë. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Shiko si flakrin të gurë të qmushë mamit. Unë nuk do të martoj. Ku ashtë të birda tin, pali ku ashtë. Harroje, dashur mamic, harroje. Ti e der Kastriotës. Por ti ke që nam për mua da fi. Si nam të thom të harrosh, moj mamic. Nuk dua të harrosh. Nuk martoj me atë satanik muzakën. Dhe nuk shkoj në berat. Mamic, ti mendon se për mu që më let me falfisin e gjokajve, ata ma vëran pra djalin tim të vogël. Pali ku ashtë, pali! Pali. Urnor, prince. Me ty s'flet princi, por vau. Për këte, në njani tjetit se kemi thonë. Por unë e di se ju duheni me mamite. Beso, Pal. Nga zemrën dëshrej lumëtunin tuj, por s'mund t'i baj princat që t'vijen shërbim Shqipnis. Dhe unë vetëm me anë martesash mund t'a forcoj lidhjen. Për hirë të Shqipnis, lutem unë sot t'a bashk të flinë. Tat, qiste me te gjerat që nisura. Por se ti ke me një të ho. Që ke përthe? Zoti
e ka bekuar lullëzimin e Republikës sonë. Tregëtia me Turqin është baza e këtij lullëzimi. Do të thotë edhe tregtin e ka bekuar Zoti. Por sultani Osmanëve të Murati mund edhe të zemrohet me ne për shkak të miqësisë sonë me Skënderbeu në dozhejma. Dhe prandaj, si duam fitoret e famshme të Skënderbeut. Asaj as lek Zakaria dhe të qetësohen për derë sa mohen nërduar tona njaftove qytete shqiptare. Lek Zakaria është futur pra në lidhjen e legjës. Zakaria është smur. Ai është sot fare mirë. E po ç'del nga kjo? Sot që ishim e defrejmë, arktojmi në këte botë, nërsa nesër para vnasrat me Zotë, ja? Rrugët e Perenis nes mund t'i dim. Dhe ti ke për të blet tokt, e lek Zahari. Unë e pas kam dash shumë. Shtu pra, ne duhet të përkrajmë të Veneti. Qka duaj unë e bera, ajda është i poftes. Unë poftes. Dhe jo ti prift vullnetin tim të funit. Tokët e Danjes do t'i marrë lidhja e princave. Skënderbeu do të kujdeset për tokët e mia. Dëgjon ti. Dëgjo vullnetin tim të fundit, o prift. Mosë mëno, se vullneti ytë do të kyë. Lutuni për te, shpirti ti shkoj pranë fronit Perenis. Qytetin Danjes dhe tokat që ka pas trashëgim, ja la amanet Venedikut. Qyteti i Danjes thahet i gjithë pasuni e Republikës. Bastashit vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vneshtat e tyne në pronat e Republikës. Vneshtat e të hujve prishen pa dallim. Konti i Shkodrës Alberto Giovanni me kamës i dozhit Venedikut.
janë matkisë të turqit. Po ti qenke? Gjim? Zoti malë, unë që gjetë kështu? Unë me gjak e kam pagu këtë sot tokë, kurse këta do t'ja më shpirti ti misrot. Me lo, Gjim! Urdni Republikës! Urdni Republikës! Kjo Republika jote ashtë lavire që rinë çdo prehen. Kollit, Gjim! Leta marrë vesh të Skanderbeu si silën këto. Hakrip të zes. Tamam. Leta marrë vesh Skanderbeu. Shkojmë. Për ne është ditë gëzimi. Kastriotet lidhen krushqi me muzakaj. Lëtërincat e Shqipnis rrinë sot të tamon si një familje e mallë. Dëshekt mirë po na shtron, por për të fjetur është zorë. Ka 4 vjetë që ashtë kriju lidhja jo. Dhe ka 4 vjetë që po i thejmë turqi. Miku i në prinsi i njohun hunjadi nafton. Nemen së musit nga rizët Polonis, me u lidhë gjithë zbashkut për të luftu, dhe për të shpartalum anë mikun ton turp, aqë, sa të harroj se ku bjerë rruga për Shqipni. Rot lidhja jo! Ja, kështu do t'na gëlltisë dhe ne. Dhe do t'na flakë një kub boshe. Sotim shihish njejat, Mojdonik. Si ka hije vajzë Saraniti të shikoj kështu burat? Ja, shiko se I bukur është Berati. Unë jam atëherë I verë. Trego, që kanë t'i doni ka tjetej? Male dhe bili, fushat e liruara, kodrat të mbuluara me pyjtë të gjelbruar. Dhe mo asgjë? Asgjë. Kurse mu m'duket si kur ne për kodra fshihen anë miqë turqë. Dhe nga malet sulen jeni qërë. Nërmale tonat nalta me gjak shqiptarit s'përkate qdo gur, dhe u rejtja si lam ma mu lënë zemër. Po ti qëfar bërnë ku nuk mendon për luftën? Pi verdi shkruan ligje?
Kështu? Apo rinë kryan tande I vetëm si ariu në strofullën e vetë? A? Përse më shikon kështu? Sikur do të më përpish. Unë nuk jam turke dhe s'të kam frikë. Mos u zemro. Mos u zemro. Unë jam vajzë e re dhe mund s'ka gjithfar marrëdhëniesh. Ti po të duash të bunë. Për ty këndoj me këngë. Dhe unë kisha kaq dëshirë të të shikoja. Kur se ti pe arju në strofu? Jo. Ti I kaq I madh. Ti I kaq I fort si në një shkëmbë. Dhe kaq I çuditshëm. Prit. Na, mbaj. E din, Doniki, ti ja kalon një ushtrije me turqë. Lufta! Për në shkatërën! Shpejt do të kemi ma as njës për të lavru token! Po, shumë e drejt. Robi shkon një ushtrinë e Skënderbeut. Dhe unë nuk kam fuqi ta kthej për sëri. Shpejti, robet tona as do dallohen nga robet e fshatarëve të peshë. Po shoh Zanfin, su për këtë grave të përzien bisedat e burrave. E po, ku të flasin gratë ma mirë se ndarse? Amej, kush është ky kastriot që më duhet të nënshtohem? As kush nuk do t'i nënshtohet Otopi. Me leto miq, mos e vend zotin atë gjon. Unë dëgjoj. Zoti! Dhe ma I më të mirë se tani e krye muzakën. Sa man drejta. Dhe ti Teodor, ke shturp. Je një muzak dhe kërkon mbështetje të kastriotit. Për këtë tyt me mesaq, që s'ka që ta e një pas tarke. Shkem të fjallë! Shtëristi kështu si gjela teti të fryrë. Cili fisë është këtu me I vjetër sarjanitasit. Por unë e munda krenarin time dhe ja dha shpatën Skënderbeut. Dhe a y po e mbulon me lavdi Shqipëri. Dhe ju të gjithi pa të dënë pesën Skënderbeut dhe lidhje sonë lesh. Dhe unë ju besova. Fitore, fitore! Qar kemi fitu ne nga këto fitore? Ne na duhet jo lidhje me Ungari, për marrëveshje me Turkull. Po via ka drejt. Po vjen Skënderbeut. Vazhdoni, ju me rakqipi, lafi, gatu e nga turqit. Një rast I mirë shumë që të shtoni të ardhënat tuja. Nga sultani do të ketë 10.000 dukate, a I që I vret Skënderbeun. E janë në vete gjerq. Mos na fyej. Telja e keqe nuk e prish kope. Më falë, Teodor, I konakun tam, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të rrim rreth një tyreze me njështë pa abes, që I shesin treg merin e Shqipnis. Po, kje shumë të drejt, vetëm sërmenoj që... Mos u shtesa moza, ja po shkojmë. Ja po dalim nga lidhja. Më I tjesë ju se mos modhet, që po doni sët me korë.
Lek Zagaria va shpirt, tokët e tia Venediku I pushtoj. Ata po djegin vleshtat tona, grabisin fshatet. Gjaksor dhe Kain, Malkim dhe turp. Venediku shtrin dur të I dasht në grabitën e Badam, nërsa na këtu luftojnë. Gaftohet! Të luftojmë edhe kundër Venedikut, na shpetoa Zot. Unë kërkova një miqësi të mirë, kurse ata kërkojnë luftë. Le të filloj, pra lufta! Më 1448, pasi theu Venedikasit afër Shkodrës, Skënderbeu drejtoi ushtrinë për të bashkuar me hungarezët dhe polonezët. Rruga kalonte përmes maleve të Serbisë. Të dërguarit e Skënderbeut mbritën tek mbreti I Serbisë, Brankoviçi. Ata e turgjve varet me Bizantin. Macedonia dhe Bulgaria janë dru në tokë turke. Në qofë se ne nuk radhitemi kra për kra, atëhere do të zhduket dhe Serbia. Prandaj Gjergj Kastrioti, në emën të lidhjes princave shqiptar, të fton për të bashku kundër turqve. Gjergj Kastrioti, me fton që mos të maj sot lidhje miqësi me Osman të fuqishëm dhe të shkoj me baritë e maleve të Shqipërisë? I ke miqësi me qenin e tërbum. E si mund guxosh ti, Klysh Bariut, ti thush të fjalë krajit Serbisë? Unë mund edhe të vras, por unë jam I mshirë. Dherën jashtë. Na vetëm të I dërmojmë turqit. E atëhera s'kus do t'jap shpërblim për kokën tënde. Na leni vetëm. Se të nxehemi kot. Ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miq. Të gjithë e njohin trimërinë tënde. Ti ke luftuar si Luan Valikar. Ti I pari mrinën muret e Shkodrës. Por gjithë lavdin ta ka rëmbyt të Skënderbeu. Me I keq qenë këti se aj? Jo. Jo, Gjergji, ti duhet jesh mbreti I Shqipërisë. Ti thonë se ke lënë Turqi. Po, Shqipëri duhet sunoj një njeri besnik I sultanit. Sultani ka vera pa fajtimat. Aje bëri këtë me kërkesën e Skënderbeut. I gënjen! Te e din të gjithë, përveç teje. Skënderbeu nuk dështi ndante tokët me vëllezërit. E në qofë se nesër ati do t'i lej djalë? A I s'ka gru. Që mos valla I ka premtuar që të mos martohet kur? Arani ti ka vajzë. Donika? O, e di, ajo është e bukur dhe ty të pëlqen. Veç ma pare do të doj Gjergjin. Dhe ti do të besh dadoj trashëgimtarit Kastriotëve. Qa kajtë do të qeshin nërmale me ty? Menoni për këte.
Po, menon ju për këtë. Tradhtia e Brankovicit pengoi ushtrinë shqiptare të bashkohet me aleatët. Sultan Murati u vërsul me gjithë ushtrinë turke kundër Shqipërisë që nuk desh të nënshtrohej. Shpejtoni në këtjerë! Uçën e mrena! Turqi po vi! Shpejtoj! Berati pushtuin nga turqit. Buri mu vra, unika. Turqit po bëjnë gostin Beratjesh. Më falë mamis që të prisha lumëtonin me palin. Turq! Ku do turq? Në përndim të djelit ata do t'jem para dyerve të kruj zerq. Ti na gëzove. Ti për une këtu sot lajme të mira. Në bam me ditë pra, se s'ka kohë e duhet sulmojnë. Por ti le anë mistë, me më rriderin zemë të Shqipëni zjerq. Nësë po t'marrin veç ma. 30.000 ushtari ishin dikur. E tash pra krejt ushtria po lëshohet në sulm. Koka ashtë, fare pranë krujs, ishtin petrel. Si shumë gjatë e ka shtatin, por se na ja shkurtojmë. Për shumë muaj rjesht, duke pësor humbje të mëdha, Osmanët sulmonin Krujen, kalan kryesore të Shqipërisë. Skënderbeu, duke ruajtur ushtrinë, qëndronte në male, dëmtonte kampin turk, priste rrugët, kapte karvanet. Po ti djalosh, duket se për ftyrë të njëftë. Po shpatën që ti më pat e falë. A e mban mend? A e mban mend? Gjini! Sot më takoj mu me të prodhurat. Një turk që është pasha, dhe miti vetë sultanit. Ti ke pru një pasha turk? Aha, morë po e ranë që është se. Plak dhe e ranë. Gjithë rrugës ka qitë shqelma. Hajtë, dilë të shti. Laonikus, 7 herë me rrallë kanë arë këtu turqit, edhe kanë itë me turk. Qka shkrove ti o plak në ditarin tamë? Ti heshtë, të thotë se humjet
Ti I përshkrove jo si humje, por si fitore të madh. Kjo është histori e gnjeftër. Ti ke thonë se populli është rob I fatit. Kurse unë po them se fatin e vet ai vetë e ban. Pra është I pavdekshëm. Gëzohesh më kot, se vetë koha flet. Sa është koha që vendos. Populli, shiko! Qajat! Shpejt brano konti të filloj kurtën! Zjarë normale! Hapi I dyrë! Hajtë të kryes! Na vetë të bjem qejve turqë! Na të të bëjmë që ato të hutën shtel dhe këtu të të shtypim si kokrat e grurin të dëllgur! E këtë turqëve!
Thash një herë, me nuk rrim. O atë një qalëm lekni! Arnau të tash jam të lodhur! O atë njaftoni një qërë të shipat! Veç më len! Ti veçën e disa javë më len! Ja! Ti pe gjithë të gjonë. Tash për ati mund është më këthuj për strim. Fill pas dështimit të rrethimit të krujës vdiq Sultan Murati. I biri Sultan Mehmeti më 1453 pushtoi Konstantinopolin. Bizanti ra, por Shqipëria vazhdonte luftën heroike dhe popujt e Europës ndiqnin plot shpresë luftën e saj. Zotit krujës, Gjergj Kastriotit, quajtur Skënderbej. Vllau ton plavdishëm. Vlau, kush që n'ka ba me mu pare fis? Francesco Sforza, konti Milanit. Milanit na jemi drejtu për njëm. A i turon nga zemra martesen me vajzën e Arianitit. I pas ka ra shumë vonë nërmën. Gjithë principatat e Italisë shpresojnë vetëm ty. Mu më duen ushtar dhe jo shpresa. Mund t'ju ndihmoni me gzim, për ne është detyrë. Por ne s'kemi flot, jemi larg nga vendi yt. Lajm këshillon që të luftoj burrnisht krejt i vetëm. Kush është mo? Mretit fuqishëm e të shumë deruem Shqipnis. Sa ma pak të nima, aq ma të shumë pitujt. është Donika. Ti s'kesi të ndihmosh Gjergj, me të është Dafina. Ajo duhet duroj gjitha mundimet vetëm për t'i dhënë jetë fëmisin. Por gruaja lind mas një kohë të caktuar. E atë dhe yt. Kur do të bëhet i lirë e me çmunim. Doni, shiko, në bërë përsëri presin kavalierët, ata vinë çdo ditë nga vendet e huaja të Gjergjit. Kavalierët të Napolit janë të gëzuar që shohin sot Shqipërinë. Këtu në Shqipëri u shpartalluan turqit. E ti menoje se turqit janë pathyeshëm. Kështu mendonin të gjithë në Perëndim. Ju e dini, frika, ata janë në ra, kur u pushtua Bizantia. Po, sa vjet jeni? 50 luftetar. Dhe edhe njëherë kaq, njerët si dhe armë rrëthimi që po vinë shpejt. Edhe qtisot mbran krishterimin ton të shajt dhe të lartë nga pafet. 100 luftar. E mu më duhen dhe 100 herë kaq. Mirë, të falënderoj. Gjergj, Donika të ka lindur djanë. Çfarë ashtu? E ja shpejt e shikon njerë se që djali boshëm. Asgja, Donik, asgja.
do të behesh dado e trashëgimtarit kastriotëve, që kejt do të qeshen normale me ty. Tashtina, jemi 3 kastriota, Hamza. Prune një ushtri të tanë. Mund ta marrin djalin më sysh? Mos ke frik, Tafi, mos ke frik. Ti se që thë diqka, Hamza? Jo, asgjë. Unë do të pi për shnetin e ti. Plot një gotë. Ramberat. Trahti! Asnjë nuk doli gjallë. Sipas te, ta duhet të jenë ngritur nga varët. Shikoj. Unë Hamza Kastrioti, po ju urnoj që hanë i dorëzoni në qast. Ju falë Sultan Mehmeti, dhe mund të ktheni në për shtëpia. Jetas na duhet gjamë, pa merë. Ti e trahtove atë dheun, e qen i turqve. Dekje trahtorit! Ropt e qop, Skënderbeu! Gjergj, mlodha me kujdes këtu liqët e malsorve të lirë. Merë. Të falem nësle. Do të vinë koha që këto liqët do të quhen kanuni i Lek Dugazini. Venit duhet të ketë liqët përbashkëta. Ku është i do? Po ata, po në korë minorie. Turqit në berat, në rëshë i caktoj sulmin e fundit. Dhe në mbramje, erdi pa pritur Balabani, bashk me 30.000. Ata në ram prapa shpine. Ku shua ka dhe turqve shtigje? Hamzaj. Nan. Pusho nuk du të më rreshtë. Mos valë birë, i tatë. Ron,
Hamza. Hamza. Tiki qeni vogël fëmijë kur unë të kam majtë në prehen. Unë të kam mësu si mahet shpata. Dalush! Tu thush luftarve, rëbë mos të mojnë kur ma. Tur qit na myten, marashin gjakun e ti se I cili dhe ta paguj me kokë. Hamza. Hamza. Po pse ti e bane këtë? Shpirti ju të razue kur ty gjesht leu djali. Po që pengoja të fëmija? A ti do t'i me zveni trashëgim. Dhe jo Hamzajt. Vorfen, që s'ka unë do I lanë djalit, ashtu rrejtja ku ndaj turqve. Dokët dhe njerëzit nuk më përkasin mu, por Shqipnis. E për çka përa me kishë të zili. Po që mungon të Hamzajt dhu. Froni. Ku I mund tash, ti kem besë. Ko ti po na fyn kështu gjergj. Na duhet me nohemi jo të ndehin. Hamzaja është I nak. A I njef malet e Shqipnis jo ma kej se na. Pranverë do të vi me ushtërinë e sultanit. Tur dhe moj! Hamza ishte I sigurt për fitoren. Ai arriti deri në Bregdet pa ndeshur asnjë rezistencë. Republika jo në Shenmarkut është gati që ta shtit lidhet me ty. Sepse ne duam që si përherë karavanet tona t'i bie mes për mes Shqipërisë. Po, këtë të rejtë do t'ju aja. Jam sundimtarën këtë vend me emrin e sultanit. Dhe nuk dua prish të fnej me lëkura të lidhe. E të binër anë dhëvë gjithë një si Skanderbeu. Karavani jynë me dhuratat e Venedikut që nën tash Durrës. Gotat arta për tryzën tënde si dhe verë Venediku. Lakrima Kristi. Lotët e Krishtit. Dhe si gjithmonë vazhdon të eshtësh, po më thuj të shkret njerë një fjalë. Flokët mos thinjën, mamic. Po kur të shikoj ty, më duket vetja ende e ri. Dhe sa herë kam parë në andër. Ja. Narim në mes një pushet blerume, ambull ti më dhom kam bane fshatit. Dhe ti më posë. Atëre unë zgjosha. Inglinin kuajt, ushtarët ngrieshin, kurse ti
Ti ishe gjithmonë pranë meje. Sot, ne do të shpartallojmë turqit dhe amuzon. Ma ku e qoftë kyen. E nesër, unë do t'je këtë robet e kurta dhe do t'jem përsëri gru. Mamic. Unë jo ushtri në Skanderbeu! Kali, shpejt!
Lën vetëm me të le. Gjithë jetën unë të kam pasën smirë, të kam pasën frikë dhe të kam urrejtun. Unë e kam pritun këtë ditë dhe huma. Unë nuk du më shrirë prej teje. Hajtë pra, më tha! Njëzet e 5 vjet vazhdoi lufta heroike e popullit shqiptar. 2 herë Sultan Mehmeti qëndroi me gjithë ushtrinë e vet përpara mureve të Krujës dhe të 2 herët u kthye me turp.
Në pranverën e vitit 1468, turqit erdhën përsëri. Skënderbeu i smur priste lajme nga fusha e betejës së largët. Gjergj, të kujtojë çfarë ditë është sot? Jo. Jo? Sot plot 17 vjet? Prit për kësa prit, e sjell nërmend vetë. Shka null pra për para 17 vjetësh. Patëm dërmu Muratin Kru. Jo. Dikur unë kam pas kujtes shumë të mirë. Ashtë dita është gatërimit Mehmetit. Jo, Gjergj, jo. Sot u mbushëm plot 17 vjet që ne jemi martuar. Po. Kjo dit më ka dalë fare nga menja sepse para kësaj dit dhe masaj gjdo pranver vinin me ushtri turqit. Dhe sa herë t'i pajtoje princat që grimeshin kurunësishe dhe mledhshe buk për e shtri. Unë t'falem nërës, jetë shtirë ke kalu do nik. Jo, Gjergj, ti dhe Shqipëria jeni të pandarë në zemrën time. Dhe me qoftë se duart e mia të dobta të ndihmuan, do të thotë që ato ndihmuan atë dhe unë. Kjo është mburrja dhe lumturia ime, Gjergj. Vjen nga Venediku. Ka lajme nga Tanushi? Jo. Ti pse erdhe? Zonje, burri juaj do të pinja 3 pika nga kë i lasë rrallë. Oh, signora! Pia! Plaket e i doni. Plaket? Gjergj, mos u bëj keq. Pije? Shikoj e pak këtë budova të rasha luk lek. Ai ngop gjithnimi i lache dhe rvate për thirë lidhjen. E nuk ka shumë ko që niste njerës për të ndrahë. Senati Venedikut turon nga zemra jetë gjarë. Ta mërmenja, tash Venediku kujdeset për mu, sepse aja zhvetit e të rumë të luftoj me Osmanit. Turqit i kanë futur në dorë ishu që dikur i përkisin në Republikës. Dhe një dita një tjetër do të vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjelash. Ata janë ngarkuar në ranie dhe shpejt do të arrijnë, patjetër. Kësaj herë, me gjithmend besoj. S'mund të eqet ma me dradhina e dinakri. Por, me të vërtetaj, ashtë të rejtën mjaft, por në verje kam si ma parë.
Gjergj, ta nushit të tërgon flamujt. Turqit, u cyen! Unë s'pohem një gjëj. Po ma thirni. Dvi këtu. A ke shikua plak më herë atë për cilin këmën? Ja, veç se aj është këto. Ja ku është. Në jetën kang je po aji, po të falimdere sprau Gjergj. Po t'u tregoj njerëzve se unë të pash. Gjergj, pse e bane këte? Moshta, ky, dhe unë si jemi një? Si moshta, populli, dhe ne si jemi një? Dhe po të vdesun e ti e pali e ti, do të roj populli. A i parap dhe të përleshet me anë misht, e do të fidoj. Do të thot kush mund të flasë, se jam mi dëpt. Dhe se duhet e minja, sot nuk mund të amajnë s'faten. Gjithmonë do të thonë, se kopata ime, qanë, male, në dyshë.